TV Mitrovica, M1. A jeni gati, a çka i keni punë? Po, për komisionin tonë jemi gati, po për këtë tjetrin s'jemi. Cilin tjetër ta, çfarë komisioni tjetër ta? Qika je, po na bjen një komision tjetër, ma i mirë se i joti. Unë për këtë komision nuk pasna dëgju. Ve shiqoni, vërtet sot ju paska dalë punë. Kur të nisin ata të mit, ju lajmëroj me telefon e bëheni gati. A mirë, mas mi që të lajmëroj me telefon. Shkova unë se u vonova. Hajt, hajt qika, hajt, hajt, hajt. Hajt. A qohem razun e të shkojmë i bëjmë gati fmin. Qohem gjyl. Hajt, hajt, boll mirë që ashtu m'ja bu. Bëni fmin gati prej tani, hajt. E, hani. Tre qofë. A di çka burra? A shku mullëm që atë farë minderi që atje se pasha zoti gojt mu këputë që të pesa bojt për këtu grati. Po qoha me me, qoha, hajde, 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 mua pe si burra që të Hajde, hajde. Hajde, tre qofë, u bri. Ujë. Hajde kumar, ule kumar, ule, ule. O Zadrio, punë ti paske bon mirë vallaj. Ky komisioni i qikës tonë po ta ndërtoj ka shpinë e re. Po. E ky komisioni kumarët po t'jep ka ndihma. Qashtu, boll mirë paske marrë vesh. Po jeta po ca Sadri? Të nga tjeta, Qa bëni? që valla porim që të rrim. Po a? Hani, veç rrini. Zenel, edhe ti këtu a? Ku edhe mu po më gjeka. Hani, veç rrini. Hajt. Të nga tjeta. Kush o për që këtë djallë që po vje po vjen o barani? Ai, Sadri, pa dhe njerë kom thonë, nuk e di, nuk e di, nuk e njoh. Veç po vje po vjen o bar, po vet çka po bën e po shkon. E, këqyre, gati harrova. Kur të vjen ky komisioni jem, ti thuju që nuk i automobil. E që po të shkojnë fëmija në kom në shkollë. Vje edhe dimën në kom të shkretit. Allaj. Po ti. Për kom pra, a mos pëlqej me aviona? O djalë, ti thuju që nuk i automobil. Apo merr vesh, mos po ta japin ai kombi. Kombi? Po, thuju që edhe me bo me pas automobil mu s'më bën punë, se kom shumë fëmijë. Pasha zotën, kanë me ta dhonë autobusin. Ho, autobus? Sadri, ko ka puna mirë, ta dhoshin autobusin, me një herë pe qelin një firë private. Unë po bohna voziti autobusit e ti kondukter. Qashtu pja bojnë pasha zotin. O s'ta japin autobusin ata për çato, po ta japin për fëmijë. Po për fëmijë, dhe për fëmijë, i marrim fëmijën e krejt këtu unë t'i mbledhim, kanë i marrë bileta zotit që ra ka me na bo. Ha, qiko, që u bo? Që të ka ardhë një letër. Letër? Kur pas ka ardhë kjo letër? Para dy ditëve shnona ka harru me ta dhonë. Nështë ata kanë qu djetë për Gjermanisë, ku me di. Po djeltë me siguri s'ka pas kush tjetër. Hajt qiko, këno këtë letër. Hajt, hajt, shoh që ka thonë ata kopuka. Zotri Sadri. Luja, Sadri Llapjoni, Luja. A dhe zotni po të kanë djem ta? Farë zotni e mëre. Kur? Veç ku kanë tranu atë në Gjermani, ku me dit. Hajt qiko këno. Zotri Sadri, gjykatësi i Unmikut e ka marrë vesh se ti je një bigamist i rrallë në Kosovë. Mbasi bigamia është e ndaluar me ligj, këta po duan me ardhe me të burgos. Më shifu diku një 2-3 ditë, derisa unë këtu nuk e rregulloj këtë punë. Me nderime, Bashkimi. Allah hile. A e murë vesh ku shkon ka shkruan këtë letër? Allah i lejon të hiq. Unë e mora vesh se dikush po të më burgos Sadri, e nuk e mora vesh pse. Oj qik, mos ka kjo letër gabimisht e na. Jo bre bab që ku po shkruan Sadri Llapjani. E, a di çka? Lexona edhe një herë atë letër, po pak ma kadal. Ma kadal, hajde një herë. Zotri Sadri, gjykatësi i Unmikut e ka marrë vesh se ti je një bigamist. Ndal, ndalu. Çka pas ka marrë vesh gjykatësi, çka ko këna unë? Bigamist. Kumar, a be kupton ti çka do me thonë kjo fjalë? Vallajn marsha vesh, unë e kjo pi bje dyqyr si komunist. Komunist? Po. Unë e komunist, ha? Pa jo, po thon veç, se di. O qik, këno letër, çka po këqyr, këno. Dej fund. Mbase bigamia është e ndaluar me ligj, këta po duan me ardhe me të burgos. Më shifu diku një 2-3 ditë, derisa unë këtu nuk e rregulloj këtë punë. Me nderime, Bashkimi. Bashkimi, bashkimi, bashkimi. Ku shko ka marrë vëlla ky bashkimi, ka dul ky tash. Ty bren bish as një kur far bashkimi. O qik, mos kanë ta djelë tonë do një shok që ku emrin bashkim? Jo bre babush, jo bab, nuk kanë. More, Mos o ka bën hajgare dikush me ty Sadri. Po nuk është kjo punë hajgare, Sadri duhesh mu fsheh dikun pa tjetër. Mos po shkrun aty terrorist, e ty po doket si bigamist. Jo, që këqyre edhe ti, po shkrun bigamist. Ama? Pasha Kuranin bigamist? Iftire, ma kanë gjitë dikush, shpionazh. Ma ka dikush inati dhe ma kanë gjitë. Po kujt dynja e zotit, të nuk pi bëj të keqe pasha zotit. Hej, mëre, Ha. mos po shkrun aty bagerist e ju po kujtoni si bigamist. Pasha zotit si ki keq. Vallahi veç bagerist po shkrun. Se qëre, dikush e ka vjedh nej bager e ta kanë lonë ty. O, sot jënë mush Kosova hajna gjithë ka po vjedhin. Jo bre bab, këtu po shkrun bigamist e jo bagerist bab. O, nuk ka tjetër këtu. Ai ka menu me shkru bagerist, po ju ka kushuru e ka shkru bigamist. Po mirë mëre, Sa bab, gram? Çka po vi mu bageri? Unë nuk di mi gra bagerit. Qe, Sadri, Sadri duhesh mu mshef pa tjetër se nuk dihet kur vjen policia. E unë e kumara po rrim këtu. Kur të vinë ata pi thojnë ke ik për Shqipëni. Shqipni? Ha. Çfarë Shqipni mëre, po nuk kom pasosh për Shqipni me shku. O, s'ki qare, i kem shefu, qu Sadri se të hangër dreqim, pasha Kuranin. Po thuni, ha? Vallahi po, s'ka tjetër ma që o përzuj këtu edhe unë miku o boni dreq i madh këtu. Hajde për hajde koft. Po shkoj, Ec. hajde shkoj ti shkoj te shtëpia. Ec, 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 ec. Po shkoj po asi. Po zoti, mos ju kallzoni grave një herë për një Qyr, herë. qyr, a di qka, shkom shefu nahrin tem. Nahër, ha? Po, hajt, Hajde kutu. zoti, boft, hajde ja rabbi. O, Ali, Ha. more mos ka përzi ky diçka dhe vetë se din. Çka ka pas me përzi bre ky? Bigamist, bigamist. Ma thë, çka është kjo fjalë? Diçka e keqe po, po nuk e di se çka se. A di shka? Ha. Po që unë që tash unë po shkoj në Prishtinë. Po. Ta e avokati jem. Po. PVS. Ai me siguri do të me ditë shkon kjo fjalë bigamist. Po. Me siguri e di. Gjej, shko, shko edhe ashtu, këti të ngrotit i duhet një avokat i mirë, po tjetër. Ha, Ha, që shko. Kon po kërkon aty shok? Sadrin, Sadri Lapjanin. E Sadria valla nuk është në shtëpi. Mirdita, Tu nga tjetër. a u los ajo? Jo, jo. A jeni të sigurt se Sadria nuk është në shtëpi? Mëra, po më doket atë kum po unë ty vesh si polic. Është e mundshme që më keni pa në uniformë. Unë jam inspektor i policisë. E valla mos i koke polic Sadria nuk është në shtëpi. Ja ka therë për Shqipëni para 3 dite. Unë erdha të bisedoj një herë me te. Pas ke orë me burgos, a? E valla gabimisht ki me burgos, se Sadria nuk ka vjedh kur far bageri. Pse pas kanë vjedhë këtu një farë bagerja? Qashtu të morën vesh vallahi. E, Sadrin gabimisht mundesh me burgos, sa ai nuk është bagerist mëre. Jo, bagerat nuk janë në punën time, ato do doni me lajmëru në resursin tjetër. Po. Po unë kam marrë t'i ndihmoj Sadris. Unë e kam shok këtë farë djalin e Sadris, Ilirin. Ë, unë jam bashkimi, ja pata dërgu një letër para 2-3 ditë. Pa ti koket bashkimi ja, bashkimi i letrës. Po, unë. Po hajde unë. Qesh po kallzon burrë, unë? A, vjen që faleminderit, po këshyre unë. Merhaba, unë s'kam fort koma si edhe Sadria ko kanë Shqipni. Po çfarë Shqipëni e mëre këtu aj? Ua Sadri! Sadri, poja ko! Poja mu së tut, poja, poja! E të mëre! Hajde, hajde, hajde. E, Sadri, kjo bashkimi, ai bashkimi i letrës. Merhaba burr. Kjo bashkimi ja? Po, ulu, ulu, hajde hajde. Vasi Sadria u lodh ajo. Vallai që. Vasi Sadri, të kanë dalë do telashe që Po vallai. edhe këta të hujt i kanë pru do ligje që s'po kem qare pa i respektu. A thash se Sadria nuk mundet me qenë bagerist. Po jo bre, çfarë bageri? Unë s'po di pse pe lidhni ju punën e bageristit me me punën e Sadrisë. Po ti vet pas ke shkruar atje në letër se Sadria është bagerist. Po, po. Ej, jo më, unë e kom shkru bigamist. Po, dhe Jo, se çfarë si? pa, se pas këtë lexu mirë, ajo është bigamist. Valla basi Sadrin tash me ditë edhe ti je bigamist. Mo bre, Po vallajn. e çka pas ta bone bre vëlla që më pas kanë bërë kësi bigamisti? Ti je martu me tri gra, i ki tri gra të shtëpia. Po. Njeri i cili e ka ma shumë se një grue, i thojnë bigamist. Pra, ju pe burgosin vetëm që i ka tri gra. A po me ditë bre vëlla, çka pjanë zonë gratë e mia udhën këtyre tujve pra? Po ti a je kundërzu me tri gra? Kunor, A, a ke qit një qah me tri gra? a një qa, po, po, një qa, po, kom qit një qa, po. E, po, a ki shumë fëmijë more ti? I kom valla 24 fëmijë gjallë. Paska me të ra me pagu shumë alimentacion. Me pagu pare, a? Po dhe alimentacion. Kush është ai? Jo, se nuk ka njeri, alimentacion është kur dahesh me grun, po. gjyqi ta cakton një, një shumë të pareve që duhesh muj për muj me ja, me ja dhon grus. Sadri, po dojshe me met veç me një gru, po të leto ka sa mori pak. Do me thonë, edhe me lshu grat, edhe pagu pare, a? Po, vallai, sa të cakton gjyqi. Gjyqi, a? E pasha Kuranin kurën e kurës, ja, ha. Me rreh grun para se me lëshu, kjo dihet. Vizitoni faqen www.responding.de.